Mi mbrëma të dashur miqtë e mi, ja ku po ritakohemi me mua Tirona Lili, për të komentuar tashmë ngjarjet që do të ndodhin në Big Brother VIP Albania. Fillimisht ju informoj që nesër në orën 13 do të ndaj me ju videon e madhe se si do t'jetë ngjitja e podiumit, do me thënë cili do t'jetë fituesi, cili do t'jetë i dyti, i treti dhe i katërti. Tani dua të ndaloj të bisedoj dhe të flas për Mirin. Ju e dini shumë bukur që Miri pati linjën e jetës së tij. Tani zakonisht kur banorët rrëfejnë linjën e jetës së tyre, atë natë janë të mrekulluar, unë kështu do t'i quaj, nga vllau i madh, ku përjetojnë momentin që të takojnë surprizat të cilat janë drejt tyre. Do të thënë surprizat nga familjar, surpriza nga miq, surpriza nga fëmijët, do me thënë përjetojnë emocione që të mbeten kujtim në jetën e tyre. Natën që Miri pati surprizën e madhe, vllau i madh përzjodhi që Miri të përjeton një moment duke e kënduar një këngë të tij që ishte loading në pritje. Por, ndryshe nga banorët e tjerë, Miri në brenda shtëpisë nuk e priti njeri. Do me thënë shkurt, nuk i erdhi askush. Dhe kjo gjëja e futi pak Miri në pikpyetje, se çfarë po ndodh me mua jashtë. Tani, duke u bazuar që 4 finalistët gjatë gjithë javës nuk është se kanë patur aktivitete, zakonisht do me thënë bazuar në finalistët e tjerë, kanë patur shumë festa, kanë patur shumë party, kanë patur shumë darka. Tek këto vllau i madh ka lëshuar pak dorë dhe nuk është se merret shumë sepse po përgatit një finale gjigande, një finale që do të mbahet mend në historinë e Big Brotherit. Unë kaq di të them. Me thënë produksioni është duke bërë një super spektakël. Tani, së dyti, çfarë po ndodh? Miri, brenda asaj shtëpie, ka treguar një histori. Miri ka treguar që në momentin kur është të njohur me Rabeën, dashuria e tyre ka lindur që në shikim të parë. Por kjo dashuria nuk është kurorzuar ashtu siç ne shqiptarët jemi mësuar të kurorzohet. Do me thënë Rabea nuk ka përjetuar traditën në Shqipëri, Rabea nuk është bërë nuse në Shqipëri, do me thënë Miri dhe Rabea kanë kurorzuar dashurinë e tyre në Gjermani. Dhe atje kanë bërë një mini celebrim të vogël në momentin kur kanë bërë kurorën. Por, siç duket, televizioni Top Channel është një televizion emocionesh dhe kujtimesh. Do me thënë ato që janë pjesë e këtij televizioni kanë fatin të jenë, sinqerisht. Tani duhet ta pranoj. Ajo që unë kam arritur të kuptoj është që këtë kërkesën e Mirit, që në fakt është përfolur brenda shtëpisë, nuk është që nuk është përfolur, produksioni do ta realizoj natën e finales së madhe. Do me thënë arsyeja pse Rabea, bashkëshortja e Mirit, nuk ka udhëtuar nga Gjermania për Shqipëri natën kur Miri tregoi linjën e jetës, është fakti sepse ka përzgjedhur që në momentin më të bukur, në finalen më të madhe, në atë finale që për Mirin do të merr krejtësisht tjetër kuptim, Miri dhe Rabea do të përjetojnë emocionet e asaj mini dasmës të vogël që ju ka munguar. Do me thënë Rabea do të vi brenda asaj shtëpie, e veshur në fustanin e bardhë dhe për të bërë një set të vogël fotografik për ta patur kujtim si një dasëm në Shqipëri. Do me thënë, Miri ka treguar që nuk kanë bërë dasëm që të dy në Shqipëri. Dhe banorët i ndëgjoja sonte teksa po bisedonin, Miri fliste me Rogertin, i thonte çfarë surprize mendon që do të kemi gjatë prime-it final, çfarë do të ndodh me ne. Unë e di që produksioni Top Channel-it nuk është thjesht një produksion, është një shtëpi gjigande
që dihet të krijon gjëra të bukura dhe fantastike, dhe ajo që do të ndodh atë natë me Mirin do të jetë një emocion që për Mirin do të lërë një vend të veçantë që vetëm Rabea dhe Miri do të dinë ta shijojnë. Do me thënë, informacionet vinë që Rabea do të jetë surpriza e Mirit dhe do të veshën fustanin e bukur, glamur që do të emocionon pa fund. Do të emocionon pa fund Mirin. Tani, unë e shikoja që sonte Mirit nuk i dilnin fakt matematikat. Miri bënte ca matematika interesante, lodhte trurin e tij se kush mund të vi, mund të jetë mami, mund të jetë Flori, do të thënë Flori është vllai i vet. Mund të jetë Landi, po tha Landi tha ishte pjesë e surprizës. Për mua, goca tha ishte, 100% ta mund të jetë Rabea, po Miri e pret në një mënyrë të thjeshtë, do me thënë, e pret një surprizë që Miri do takoj gruan e tij, do kalojnë disa minuta bashk për ta pyetur se si janë, për të marrë atë shikimin e saj, a është gjithçka në rregull apo jo, dhe do kthehet brenda në shtëpi. Por produksioni, do të thënë, ka përgatitur një surprizë gjigante për Mirin, surprizë e cila do të jetë brenda arenës, do të thënë shumica e surprizave do të jenë në arenën e madhe, nuk është më kot e bërë ajo arenë, do të thënë është pikërisht e mirë menduar për këtë gjë. Që nga surpriza e Mirit do të kenë të gjithë banorët surpriza që unë do t'ua zbuloj moment në moment, do me thënë, por tek Miri do të jetë një surprizë spektakolare. Do me thënë, një surprizë që do të na lërë të gjithë pa fjalë. Tani, unë mendoj që për Rabeën do të jetë dhurata më e bukur e mundshme, që normalisht Rabea nuk do të jetë vetë, do të jetë e shoqëruar, ku ndoshta mund të kemi fatin që ta shohim dhe baban dhe nënën e Mirit, nga të cilët mund të marrim edhe një mendim se si ato e kanë parë rrugtimin e të birit të tyre, se si ato e kanë ndjerë Mirin, çfarë këshille do t'i japin dhe çfarë vëmendje do t'i tërheqin, do me thënë, që Miri e ka bërë gabim, besoj që edhe Rabea do t'i jep ndonjë fjalë, por mendoj që do të jetë një nga surprizat më interesante që do të vulos, ndoshta dhe do të ndikojë dhe në rrugtimin e Mirit. Do të thënë, do të jetë një natë e përfshirë me shumë emocione, do të jetë një natë me lot që banorët me patjetër që këto gjëra do t'i shijojnë dhe do të kënaqemi edhe ne si të gjithë shqiptarët që do të jenë ndjekës të finales së madhe. Do me thënë, ju zbulova një gjë të vogël që është shumë e madhe për ato të dy. Do me thënë, televizioni Top Channel është duke përgatitur një spektakël të paparë, është duke sjellur një super vlerë brenda kësaj shtëpie. Le të shohim se çfarë të ndodh, le të shohim se si do të duartrokitet kjo gjë, si do të pritet nga banorët e tjerë, por edhe nga të gjithë shqiptarët. Do me thënë, do të kemi një nuse me origjinë nga Gjermania, tashmë më shqiptare se ne, me një fustan të bardhë edhe me një vello të bukur, duke ju ribetuar edhe një herë martesës me burrin e saj.